Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë. Sot do të përgatisim një darkë sepse vjera ime ka ditëlindjen dhe do t'ju tregoj disa nga këto gatime në vazhdim. Këtu do të bëjmë një byrek me djathë, kosë dhe vezë. Për brumin na duhen miell, vaj, ulliri, ujë të ngrohtë, krip. Vazhdojmë e punojmë brumin derisa të formohet një masë e butë brumi. E ndajmë brumin në 4 topa. Unë i kam bërë 3 poshtë, 2 lart. 2 i kam bërë bashkë, siç e shikoni në video. Receta tjetër është mish i pjekur në furrë. E kam marinuar me krip, vaj, erza të ndryshme, speci kuq, piper i zi dhe rozmarin. Kam hedhur pak ujë dhe në fund i kam hedhur edhe gjalp sipër që të bëhet më i shkrifët mishi dhe ishte bërë special.
E tjetër në vazhdim është fargesë tironce, sepse në të rrezat tironce nuk mungon kurrë fargesa. Kam prerë mishin në copat e vogla. Në fillim e kam skuqur mishin me vaj me pak krip. Kam skuqur pak mishin dhe e kam hequr nga tenxheria, më pas ngri qepën dhe hudhrat. Këtu e kam skuqur qepën derisa është tretur mirë dhe më pas kam bashkuar mishin përsëri te tenxheria, e kam hedhur krip, erëza të ndryshme, sipas dëshirës. Unë kam hedhur specë të kuq, piper të zi. Këtu kam hedhur 3 lugë miell misri. Hedhim ujin, më pas kur është zjerë mirë bashkë me miellin fargesa, i hedhim djathë dhe e shikon për krip. Këtu do të bëjmë petulla me plëns. Plënsin e kemi zjerë shumë mirë dhe thjesht e bëjmë me vezë me miell dhe e skuqim. Në fund kur i skuqim i hedhim dhe krip. Kunat e mia e kanë shumë qejf, kështu siç e bëj unë në këtë mënyrë. Dhe mishi i viçit gati. Këtu do të bëjmë bisfili me peshë dhe qep të njoma, i grim, i kavërtisim me pak vaj derisa të treten. Këtu kemi 300 gram miell misri, i kam hedhur vaj 150 ml kos. Bashkojmë peshën me miellin. Dhe receta e fundit që kam për ju është bukë misri me kos. I kam prerë bukën me feta. Më pas e kam skuqur me gjalp. Kosit i kam hedhur hudhër, vaj ulliri, krip. Më pas e hedhim tek buka e misrit në një pjatë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Do isha falenderuese nëse do më bëni subscribe dhe like. Ju bëftë mirë qoftë si i provoni.